Përshëndetje nxënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës i lëndës së matematikës. Për ju sot do të prezantoj një përmbledhje të detyrave nga temat trupat gjeometrik, ku jam munduar të marr lloj-llojshmëri të detyrave, mirë po edhe të dallojmë nga pak për ka niveli i vështirësive. Kemi filluar nga detyrat më të lehta e pastaj edhe më të vështira. Ju dëshiroj sukses dhe mendoj që kjo është ligjërata e fundit për këtë vit shkollor, kështu që ju dëshiroj shëndet dhe të keni një sukses ashtu siç edhe e keni pritur. Rezultatet që do t'i presim në këtë orë mësimore janë: ju duhet të dini të përcaktoni numrin e kulmeve, faqeve, brinjeve, teheve, të kubit dhe kuboidit, që është edhe formula e Eulerit, të njësoni syprinën e sipërfaqes dhe vëllimin e trupave gjeometrik, kubit dhe kuboidit, si dhe të zbatoni rregulla për llogaritjen e syprinës së katrorit, drejtkënshit, kubit, kuboidit dhe shembuj të ndryshëm nga jeta praktike. Në libër të matematikës keni klasën e 6, trupat gjeometrik, si dhe në përmbledhje të matematikës me detyra të zgjidhura, klasa e 6, po ashtu keni të njësitë mësimore trupat gjeometrik. Para se të fillojmë me detyra, do të bëjmë një kujtim nga njësitë paraprake. Kubi, do të bëjmë një shpjegim sa më të thjeshtë. Kemi thënë që shumë faqesh, që ka 6 faqe katrore dhe të barabarta, 8 kulme, 12 brinjë ose tehe. Formula për syprinën e kubit është 6 anë katror dhe ajo për vëllim është a herë a herë a ose a në të tetën. Djatha se keni një trup gjeometrik në formë të kubit, pra gjatësia a, gjerësia a dhe lartësia a. Trupi tjetër që kemi mësuar më herët është kuboidi, edhe ky është një shumë faqesh që ka 6 faqe, por këtu kemi 2 nga 2 të barabarta dhe drejtkëndshe, ka 8 kulme, 12 brinjë ose 12 tehe. Formula për syprinën e sipërfaqes së kuboidit është 2 klapa a herë b plus a herë c plus b herë c, ose kemi shënuar formulën 2 a herë b plus 2 herë ac plus 2 herë bc, ju kujtohet nga njësia syprinja e sipërfaqes së kubit. Formula për vëllimin e kubit është a herë b herë c. Te formula që paraqet lidhjen ndërmjet brinjeve, kulme dhe faqeve, ose formula e Eulerit, vlen që kulmet plus faqet minus brinjet gjithmonë del numri 2. Në anën e djathtë të ekranit e keni një kuboid, gjatësia a, gjerësia b dhe lartësia c. Kemi marrë shembullin e parë, sa është syprinja e sipërfaqes së kubit me brinjen a 11 cm. Zbatojmë formulën 6 herë a herë a. Pra 6 herë 11 herë 11 i shumëzojmë është 726 cm në katror. Shembulli i dytë, sa është vëllimi i kubit me brinjen a barazi me 1 cm. Formulën për vëllim të kubit e dim është a herë a herë a, i zaventësojmë, vëllimi barazi 1 cm herë 1 cm herë 1 cm barazi me 1 cm në tretën. Pra cm herë cm herë cm është cm në tretën. Shembulli 3, sa është vëllimi i kubit nëse syprinja e tij është 600 mm në katror. Sigurisht se te njësia paraprake, kur kemi zgjetur nga katrori së drejtkëndshi gjatësinë a, edhe te kubi dhe kuboidi mund të përdorim të njëjtën rrugë. Syprina është 600. Në vend syprinës shënojmë 6 anë katror sepse për kubin kjo është syprina. 6 po shumëzon anën tjetër pjesën, atëherë a në katror kemi shprehë a herë a barazi me 600 pjesëtim për 6 është 100. Cili numër kur shumëzohet me vetën të jap 100? Ajo është 10. 10 herë 10 100. Këtë gjatësi të brinjës a e zaventësojmë të vëllimi. Vëllimi barazi me a herë a herë a. Zaventësoni 100 herë 100 herë 100, vëllimi barazi me 1000 mm në katror. Shembulli 4. Sa është syprinja e sipërfaqes së kubit nëse vëllimi i tij është 8 cm në tretën. Pra, tash është e kundërta. Prej vëllimit e gjejmë brinjën a dhe e zaventësojmë te syprina. Vëllimi është 8 cm, zaventësojmë a herë a barazi me 8 cm. Si e gjejmë sa është a-ja? Duhet të mendoni një numër i cili kur shumëzohet 3 herë me vetveten të jap numrin 8. Prandaj kemi a është e barabartë me 2 cm, sepse 2 herë 2 herë 2 bëjnë 8. A 2 cm e zaventësojmë të formula e syprinës. S barazi me 6 herë a në katror ose a herë a, pra 2 cm herë 2 cm në rastin tonë. Syprina është e barabartë me i shumëzojmë 24 cm në katror. Kur jemi te trupat gjeometrik, është më rëndësishme që të dimë të gjejmë edhe
ose të llogarisim ka sa litra mund të kemi në trupat gjeometrik që kemi të shumë në jetën e përditshme, siç është paketimi i qumshtit, pastaj lëngjeve të ndryshme, rezervuar të ndryshëm e kështu me radhë. Pastaj pishinat e ndryshme e të tjera. Shembulli 5 ka të bëjë me litra, sa litra ujë ka në kubin me brinjën A barazi me 7 decimetër. Duke ditur se 1 decimetër kub është barabartë me 1 litër, po flasë nga njësit paraprake që kemi përmend, atëherë njësojmë shumë thjesht. Vëllimi barazime, pasi njësinë e kemi 7 dm, nuk kemi nevojë për asnjë shndrim. 7 dm herë 7 dm herë 7 dm barazime 343 decimetër kub. Ose duke ditur që decimetër kub është barabartë me litër, atëherë kemi 343 litra ujë. Gjithmonë kur flasim, bazë llogaritjeve flasim për një ujë që ka temperaturën afër zeros, 3-4 gradë përmbi zero ose afër aty. Sa litra ujë ka në kuboidin me brinjën A barazi me 20 cm. Kemi kaluar te kuboidi me shembullin e 6 dhe përdorim formulat të cilat i shënuam edhe më lart. E dim që formula për vëllim është 2 decimetër, kubin, se e banim një gabim kuboidin, jemi te kubi, pra 2 decimetër, herë 2 decimetër, herë 2 decimetër, i shumëzojmë, kemi decimetër kub, 8 ose është e barabartë me 8 litra. Por këtu çka duhet kemi kujdes që njësinë që e patëm 20 cm e zavendësuar me 2 decimetër, ose kemi bë anë djathtë është një shëndrimin 20 cm e barabartë me 2 decimetër. Në mënyrë që drejt për drejt kalojmë 8 decimetër, drejt për drejt kalojmë 8 litra. Kjo llogaritje është edhe më lehtë, ju kisha preferuar që të shkonin në këtë formë. Kalojmë te kuboidi. Kuboidi thamë është një shumëfaqës që i ka 3 dimensione, faqet e tij janë drejtkëndsha. Detyrën tonë kemi këtë. Sa është vëllimi i kuboidit me brinjën A 2 cm, B 9 cm dhe C 1 cm. Së pari kontrollojmë njësitë e antenita, po. Pastaj vazhdojmë edhe punojmë. Formule kemi të gatshme nga njësitë paraprake, A herë B herë C, i zavendësoni 9 cm herë 2 cm herë 1 cm, shumëzoni gjithsej del 18 cm në kub. Detyrën e dytë, që për kuboidin ose që shembulli 8 të ne, është 8 e kuboidit janë gjatësia 4 cm, gjerësia 2 është sa 2 herë gjatësia dhe lartësia është sa gjysma e gjatësisë, sa është vëllimi. Së pari duhet të gjejmë sa është gjerësia, sa është lartësia e pastaj të zavendësojmë në formulë. Gjerësia është sa 2 herë gjatësia, po thot sa 2 herë, prandaj shumëzojmë me 2. 4 herë 2 është 8, që ku e kemi në ekran, 2 herë 4 8. Ndërsa lartësia është sa gjysma është kur pjesëtohet me 2. 4 cm e kemi pjesëtuar me 2, del që brinja C është 2 cm. Vëllimi është i barabartë me A herë B herë C. 4 herë 8 herë 2 i shumëzojmë 64 cm kub qenka, vëllimi i kuboidit me të dhënat e mësipërme. Shembulli 9, 8 e kuboidit janë 1 cm, 10 cm dhe 2 cm. Sa është suplina sipërfaqes së tij? Formulën e kemi nga lart, 2 A herë B plus 2 A herë C plus 2 herë BC. I zavendësojmë të dhënat, 2 herë 1 cm herë 10, 20 cm katror, plus 2 herë 1 cm herë 2 cm, 4 cm katror, plus 2 herë 10 herë 2, 40 cm katror. Mbledhni dhe rezultati del 64 cm katror, që nga suplina e kuboidit me të dhënat, 1 cm, 10 cm dhe 2 cm. Shembulli i radhës. Thellësia e një pishine është 2.2 metër, gjatësia 40 metër dhe gjerësia 16 metër. Kur jemi te pishina, duhet të përmendim që në shumicën e rasteve thuhet sa është thellësia. Mirë, por nëse jemi poshtë në pishinë, atëherë themi sa është lartësia. Pra, keni kujdes, thellësia dhe lartësia janë njëjtë, mirë, po varet në cilin pozicion jemi kur bisedojmë për atë kuboid. Në rastin tonë kemi pishinë, jemi lart pishinës dhe themi thellësia e një pishine. Nëse jemi në një dhomë, atëherë themi sa është lartësia e dhomës ose atij objektit. Pasi po kërkohen litrat, atëherë më së lehti është që të gjitha njësitë të shndrojmë në decimetër. I kemi shndruar.
2,2 metër ka dalë 22 decimetër, 40 metër ka dalë 400 dhe 16 metër është 160 decimetër. I kemi zëvendësuar 22 decimetër, 400 decimetër, 160. I kemi shumëzuar dhe ka dalë 1.408.000 decimetër kub ose 1.408.000 litra ujë. Vazhdojmë me shembullin 11. Një rezervuar ka dimensione 2 metër, 1,5 metër dhe 3 metër. Nëse 1/4 e tij është e mbushur me ujë, atëherë edhe sa litra ujë nevojitet që të mbushet rezervuari. Pra, së pari e gjejmë sa litra ujë i zë rezervuari. Sa litra ujë zë rezervuari e gjejmë kur gjejmë sa është vëllimi i rezervuarit. Kemi vëllimin 2 metër herë 1,5 herë 3 metër, i kemi shndruar në decimetër dhe i kemi shumëzuar, ka dalë që rezervuari ka i zë 9.000 litra ose 9.000 decimetër kub, pastaj e kthejmë në litra dhe është 9.000 litra. Tani, 1/4 e tij është e mbushur, pra 1/4 e numrit 9.000 e kemi llogarit 9.000 pjesëtim për 4 herë 1 ka dalë 2.250 litra ujë ka në rezervuar. Mirë po, pyetja është sa litra ujë ka në, sa litra ujë nevojiten që të mbushet rezervuari. Pra kemi 2.250 litra, mirë po kërkesa është edhe sa litra duhet me plotësu që rezervuari të mbushet. Tani kemi 9.000 litra, i zbresim 2.250 që ka rezervuari, del që 6.750 litra ujë nevojiten që të mbushet ai rezervuar. Vazhdojmë me shembullin e 12. Në tavolinë janë 3 kube, nëse kubet i renditim njëri pas tjetrit, atëherë sa faqet e kubeve i shohim gjithsejt. Jam munduar ta paraqies me anë të figurës që ta keni më të qartë, pra kemi 3 kube, i renditim njëri pas tjetrit sikur në figurë dhe duhet të tregoni sa faqet e kubeve shihen. Që ta njësojmë sa faqe shihen, ne do ta njësojmë shumë thjesht. Ku janë taku 2 kubet, do thotë janë mbuluar 2 faqe. Edhe janë taku kubi 2 në 2, do thotë 4 faqe ne nuk i shohim. Atëherë dim që i kemi gjithsejt 3 kube nga 6 faqe që bëjnë 18 faqe, i zbresim 4 faqe që janë mbuluar, del që 14 faqe shihen në të 3 kubet. Shembulli 13, një kub ka teon 4 cm, ndërsa kubi tjetër ka brinjën 6 cm. Cili kub ka më shumë faqe? Detyra është një detyrë në formë provokative, sepse pa marrë parasysh a është tehu apo brinja është njëjtë. Te trupa gjeometrik është një, si themi tehu si brinja është njëjtë. Dhe pa marrë parasysh a kemi gjatësinë 4 cm apo 6 apo 10 apo 15, atëherë të gjithë kubet i kanë nga 6 faqe. Pra të gjitha kubet i kanë nga 6 faqe. Pa marrë parasysh çfarë gjatësie ka brinja, ose a themi tehu ose a themi brinja. Detyrën e 14 dhe 15 e keni me alternativa. 4 kube janë vendosur si në figurë, sa faqe të kubit mund të shihen. Detyra është afërsisht e ngjashme me detyrën 13. Numrani. Ku takohet 2 me 3 humbin 2 faqe, edhe këto 2 faqe humbin nuk shihen. 2 4 është 2, prandaj 2 faqe, 4 faqe, edhe këto 6 faqe nuk shihen të gjitha kubeve. Atëherë kemi 4 kube ka 6 bën 24. Zbritja 6 del që ne i shohim 18 faqe të gjithë ose të 4 kubeve që i kemi në figurë. Shembulli 15, formula që paraqet lidhjen brinjë kënd dhe faqe ose formula e Eulerit është kulmet mbledhen me faqe, zbriti brinjët gjithmonë del zgjidhja 2. E keni të shënuar edhe në njësitë para pllakës që janë shpjeguar, mirë po për këtë shembull ju tregoj që është nën C. Kulmet plus faqet minus brinjët del gjithmonë numri 2. Kuboidi ka 204 litra ujë. Nëse brenda kuboidit vendosim kubin me brinjën 50 cm, atëherë sa litra ujë do të derdhen nga kuboidi? Këtë detyrë mund ta provoni edhe në shtëpi, e merrni një gotë dhe brenda gotës dhe në gotë vendosni një limon ose një pemë tjetër, do të vreni që do të derdhet disa ujë. Uji që derdhet është sa është vëllimi i trupit që ne vendosim brenda enës. Kemi 240 litra ujë, njësinë e kemi 50 cm. Para se të fillojmë të njësojmë, do të kontrollojmë njësinë. Njësinë cm e shndrojmë në decimetër,
Prandaj 50 cm ose 50 cm është e barabartë me 5 decimetra, vetëm e keni ana është të njësune. Tani, vëllimi është A herë A, e gjejmë vëllimin e kubit, 5 decimetër herë 5 decimetër herë 5 decimetër bëjnë 125 decimetër ose 125 litra ujë. Pra, kubi i vogël ka 125 litra ujë. Në momentin që trupin në formë të kubit e vendosim brenda kuboidit, i cili ka 2240 litra, atëherë nga kuboidi do të derdhen 125 litra ose do të derdhen aq sa është vëllimi i kubit në rastin tonë që kemi vendosur brenda kuboidit. Nxënës të nderuar, ligjëratat e fundit ishin pak të gjata, mirë po të gjitha i kam bërë për të mirën juaj, ju kam ofruar sa më shumë shembuj në mënyrë që ju mund t'i përdorni dhe të zgjidhni detyrat të ndryshme. Dëshiroj që të keni shëndetin ju dhe familjarët e juaj dhe shpresoj që në shtator do të shihemi në bankat shkollore. Suksese dhe mirupafshim, dëshiroj që të keni sukses të shkëlqyeshëm në këtë fundvit shkollor.